nuk ma nuk e kam shumë problem kur inteligjenca ofendohet deri në këtë pikë, sepse në mënyrë të përsëritur po them, zonj mos më cito mua. Gabim se këtu jeni ju që po bëni propagandë. Unë thash, pyetja a e mban mend këtë mbledhje qeverie nuk bën sens, sepse unë nuk mbaj mend asnjë mbledhje qeverie. Dakor. Këtu dhe të po të shpjegoj, nuk mbaj mend asnjë mbledhje qeverie, jo sepse unë nuk mbaj mend se dua t'i shmange vendimin. Unë i qëndroj të gjitha vendimeve dhe ati vendimi që toni ju një për një. Po, a e mban mend një mbledhje qeverie? Që të mbaj mend mbledhje qeverie? Pse të mbaj mend mbledhje qeverie? Mbledhje qeverie? Mbledhje qeverie është mbledhje pune rutinë që bëhet çdo javë. A e mban mend mbledhjen qeverisë? Mbaj mend vetëm një mbledhje qeverie kur kanë vënë fotografinë Ismail Gjemalit aty, mbasi i dhanë fund atyre fotografive të gjithë etjerë, etjerë. Ka të e mbaj mund, kur shvëm fotografie Ismail Gjemalit. Po. Ato, them, e mbaj mund në bledhe qeveria, e vela e mbaj mund. Po të mbaj mund në bledhe qeveria, s'mbaj për të leqë, qështë bledhe qeveris? Shqinë sështë i dhem ju, a mbani mund... Ju lutem, i kërkoj teknikës... Bledhje në filan, kur jenë bledhur atje... Ju lutem, i kërkoj teknikës, nuk është normale që të më mbyllet mua mikrofoni dhe të rritë dëshmitarit hapur, tani e hapa unë, dhe të rritë dëshmitarit hapur, jo... Zonja Felaj, Zoti Rama është i sigur për besnikërin tuaj. Të lutem e qetësi, nuk ka nevojta të ti demonstrojmë në këtë komision. Ju lutem...